Duket si një bilanc betejë djegja e automjeteve në orët e para të mëngjesit të sotëm, ky Smart është shkrumbuar totalisht. Ka qenë një automjet tip Audi A3 i cili është djegur gati totalisht në pjesën e përparme, duke dalë jashtë përdorimit siç e shikoni edhe nga pamjet, dhe është një tjetër automjet tip Land Rover i cili po ashtu është djegur në pjesën e përparme. Dy automjetet Smarti dhe Audi janë me targa shqiptare, ndërsa Land Roveri është me targa italiane. Land Roveri po ashtu është shkrumbuar gati totalisht në pjesën e përparme duke dalë po ashtu jashtë përdorimit, ndërsa një automjet tip Fiat ka arritur të shpëtojë duke u djegur vetëm pjesërisht. Mendohet që objektivi kanë qenë këto tre automjete. Si pasoj e djegjes, ka pasur një dëmtim të madh të gjitha automjeteve duke i nxjerr ato jashtë përdorimit. Ende nuk dihet motivi i zjarrit, por të paktën dyshimet e para janë për një zjarrvënie të qëllimshme vetë edhe për faktin se automjetet kanë qenë